Donald Veshaj dhe Bora Zemani janë kapur disa pamje të ndryshme të cilat po trazojnë në rjetin kohët e fundit. Fansa të shumë të dyshes, pa dyshim që duan që ata të dy të jenë bashk, të kenë krijuar një lidhje sërish dhe raportet mes tyre të jenë sa më të mira. Por a ka ndodhur vërtet kjo gjë? Ne ende nuk e dim, por shpresojmë dhe mundohemi të marim copëza. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të ndryshme nga dita e tyre për t'i bashkuar dhe të shohin nëse në fund të ditës na rezulton diçka e përbashkët. Bora Zemani ka publikuar ditën e djeshme një video në profilin e saj në Instagram ku duket në tavolinë një telefon iPhone i cili përngjason me telefonin e Donaldit që ka në duar. Por kjo thjesht mund të jetë një rastësi pasi Bora mund të ketë qenë me një tjetër person i cili mund të ketë pasur të njëjtin telefon si Donaldi. Por gjithsesi, dyshimet e fansave janë se Bora dhe Donaldi janë takuar sërish, por se sa e vërtet është kjo mbetet për t'u vëzhguar në ditët në vijim. Thank you.